Pse është rrezik të jetojmë në vendet ku shpëlahen parat? Al Capone njihet si njëri nga kriminalët e rrezikshëm që kishte ndërtuar një perandori që rrezikoi edhe sigurinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Viktimat e vrasjes së tij ishin të shumta, por ai arrinte të shpëtonte nga burgu për shkak të parave që i kishte në qarkullim. Kriminali i rrezikshëm u gjunjëzua vetëm kur shteti arriti t'i kontrollonte financat e tij. Në botë ka qindra pjesëtarë të grupeve të krimit të organizuar, të cilët posedojnë miliarda euro pasuri të krimit. Është dokumentuar që këta kriminal të rrezikshëm në vazhdimsi kërkojnë shtete e vende ku tolerohet shpëlarja e parave. Të dhënat na tregojnë që pasuritë që krimi i organizuar i fiton gjatë shitjes së drogës, prostitucionit, kontrabandës e korrupsionit janë pasuri të ndyta dhe ato nuk mund të përdoren ligjërisht për investime dhe qarkullim ekonomik. Është faktuar që tashmë vendet ku tolerohet shpëlarja e parave, qeveritë janë të korruptuara, gjykatat nuk funksionojnë drejt, ndërsa prokuroria dhe organet e ndjekjes janë të dobta. Vendet e tilla konsiderohen të rrezikshme dhe pa perspektivë për jetën e qytetarëve. Në to ka më shumë vrasje dhe më shumë krime të pasbardhura. Shtetet kanë krijuar mekanizma me të cilat synojnë t'i pamundsojnë krimit të legalizojë parat. Në shtetet ku pengohet shpëlarja e parave, bankat nuk pranojnë para në dorë mbi një shumë të caktuar, të cilave nuk u dihet prejardhja. Këto vende kërkojnë që shitja e pronave me vlerë të lartë të kryhet nëpërmjet bankave. Pra, në këto vende nuk mund të blesh automjet nëse nuk ke para në bankë. Në këto vende nuk mund të ndërtosh shtëpi duke i paguar punëtorët me para në dorë dhe nuk mund të mbash biznes që qarkullon shumë të mëdha të parave të gatshme. Ligjërisht këto rregulla vlen në shumicën e vendeve të botës, por të dhënat tregojnë që në disa shtete krimi i organizuar mund ta marrë shtetin në dorë. Për t'i hapur rrugë shpëlarjes së parave, krimi i organizuar korrupton sistemin financiar, ndërsa kur kjo ndodh, krimi i organizuar vazhdon të korruptojë pjesën tjetër të shtetit, duke përfshirë policët, prokurorët, doganierët, zyrtarët e taksave e zyrtarët e financave deri tek figurat politike. Në vendet ku krimi i organizuar kontrollon çdo gjë, bërja e biznesit është e pamundur, ndërsa jeta e qytetarëve është e vështirë. Antarët e krimit organizuar nuk ndëshkohen nga ligji për shkak të korrupsionit, ndërsa qytetarët shndrohen në sklevër të tyre. Në vendet e Ballkanit, ku është edhe Kosova, krimi i organizuar synon të gjejë rrugë për shpëlarjen e parave. Autoritetet dyshojnë se parat shpërlahen në bizneset e ndërtimit, bizneset e shërbimeve, bizneset e shitjes së atomjeteve, bizneset e pronave, në restorante e investime fiktive. Identifikimi i bizneseve që shpëlajnë para është i lehtë. Një kafiteri që nuk ka punë por lëshon shumë kupon fiskal është një sinjal që aty shpëlahen parat. Një banesë që ndërtohet pa asnjë transakcion bankar është një sinjal që aty po shpëlahen parat. Pagat e punëtorëve të ofruara me para në dorë janë sinjal që biznesi po shpëlan para. Keni vëmendjen, personat që synojnë të shpëlajnë para synojnë t'ju bindin me premtime që edhe ju do të përfitoni. Për shembull, kur ju bleni një banesë që është ndërtuar me para të pista, vlera do të jetë mbi çmimin e tregut. Në këtë situatë është dëshmuar se krimi i organizuar do t'ju ofrojë para në dorë për të paguar diferencën. Për krimin e organizuar e rëndësishme është që parat të kalojnë në bankë. Keni kujdes, marrëveshjet e tilla ju bëjnë edhe juve përgjegjës dhe ju lehtësisht mund të përfundoni në burg. Andaj, për të mbrojtur veten dhe shtetin, raportoni secilin dyshim për shpëlarje të parave. Ju duhet të dini që dyshimet mund t'i raportoni në mënyrë anonime në inteligjencën financiare, administratën tatimore, doganën e Kosovës, policinë e Kosovës dhe në prokurorinë e shtetit.